Ofertat më të mira vjeshtore në Eliab. Kost 1.5 kg 99 cent. Kaçik me shpatull kilogrami 1 euro 19 cent. Ullim me spec 1 euro 99 cent. Pet dynerit 99 cent. Çaj brusnic 89 cent. Milky cream 1 euro 19 cent. Tort Eliab 1 euro 99 cent. Shampon Palmolive 1 euro 29 cent. Ujë për gjamat veturës 75 cent. Këllëg për jastër 89 cent. Ju mirëpresim në Eliab.